Reth 4 ton droge lojt kanabis sativa është sekuestruar në babitës të vlorës në një mega operacion që finalizoi një jetim të agjensive liqizbatuese shqiptare në bashkëpunime autoritetet në si dhe shërbimet inteligente. Rëthorës 3 të mëngjesi, të sejentes kanë bërritur në ambjente në komisaratit të policisë e vlorës droga se në fshatin pa vogël. Me urdo të përgurisë të krimeve të rënda, aksionin nisi rëthorës 22 të mërkurës në mbromja, ku rëth 100 efektiv policie të njësi speciale nga Tirana, prokuror të prokurisë të përgjishme dhe efektiv të Delta Force, si dhe forcet antidrog të vlorës, zbërkua në fshatin pa bise vogël rëth 10 km lark qytetit. Gjetë aksionit, forcet speciale, bastisë një banes dy thonë se janë rreth 4 ton kanabis ativa e paketuar që ishte fshirë në Bodrumë. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesë kanë qenë dhe persona të cilët janë shoqëruar në ambientet e komisariatit. Drejtoria e policisë Vlorë nuk jep detaje se sa persona janë shoqëruar apo arrestuar. Gjatë aksionit u kontrolluan dhe ushtruan kontrole në të paktën 10 tra banesa të ndryshme. Sipas burimeve, objekti i kontrolleve dhe i operacionit kanë qenë persona të përmendur në dosjen Habilaj. Gjatë mbrëmjes së të mërkurës, ish kryeministri Sali Berisha postoi në faqen e tij në Facebook një video që sipas tij është xhiruar në një banesë në Babi Vic ku janë kapur 4 tona të drogës. Berisha ka postuar mesazhin e një qytetari që e njofton se droga është gjetur në shtëpinë e Armand Koçerit, mik i